Jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës, do të flasim për tërmetin, do të flasim për 51 viktimat e këtij tërmeti tragjik, por do të ndalemi më shumë tek ankthi, tek zemërimi, do të ndalemi tek pasojat psikologjike që la pas ky tërmet tragjik tek qytetarët shqiptar. Ndërkohë që një banesë, një pallat, një godinë mundet edhe ta shëmbim apo mundet që edhe ta merremetojmë nga e para. Ajo që ne nuk shohim është pikërisht truri i njeriu dhe ato problematika që psohen aty brenda edhe që duhen vite, kohë për të arrisjellë sërish në funksion. Të ftuar në studio kam të ftuar mjekun psikiatër Gentian Çala. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Çala, do doja të ndaleshim pikërisht tek pasojat post-traumatike të këtij tërmeti tragjik. Dhe siç e thashë, ky lloj shkallëzimi midis ankthit, zemrimit, nervozizmit, si e sheh ti me syrin e një psikiatri? Përvoja ime gjatë në Kosovën e pas luftës më ka bërë që të përfshihem programe të cilat ishin qeveritare së bashku me disa OJQ në atë kohë, në atë periudhë atje, të përfshihemi në rehabilitimin, në ndihmën posaçërisht ndaj mësuesve për të t'u dhënë atyre shkallësi që t'i identifikojnë fëmijët e traumatizuar të pas luftës, duke ditë situatën që kaloi Kosova, që është akoma më rëndë se sa një katastrofë natyrore në kuptimin e traumës. Dhe përvoja e tij është natyrisht që më ndihmon sot të kuptoj më shumë për atë që ndodh në Shqipëri, që po i ndodh një pjesë të popullsisë të prekur nga kjo katastrofë natyrore, e cila duhet marrë në konsiderat, duhet të shikohet me seriozitet, posaçërisht për moshat ekstreme. Ktu kanë parasysh fëmijët dhe të moshuarit, sepse ata janë më vulnerabël dhe është më mundshme që të preken nga ngjarje, nga disa ngjarje, se nuk është vetëm tërmeti, janë dhe ngjarjet që pasojnë tërmetin, zhvendosja e popullsisë, humbja e banimit. Pse e ndan ngjarjen tërmeti dhe post-tërmeti? Po sepse në kuptimin psikologjik dhe në dëmin psikologjik që mund shkaktohet e individit, shumë ngjarje të vogla mund shkaktojnë një dëm të madh se sa një ngjarje vetme e përmasave, ndoshta edhe jetë rrezikuese siç është tërmeti. Ajo mund të afektoj pak njërës, ndoshta ata që humbin familjarët, ata cilët kanë përjetuar një rrezik të drejt për drejt për jetën e tyre, ose që janë dëmtuar fizikisht gjatë tërmetit, kurse pjesa tjetër, them që dëmet më të mëdhaja mund të ketë si pasoj e ngjarjeve stresuese për një kohë të gjatë të përsëritura, që mund sjellin dëme si për shëndetin e tyre mendor, ashtu dhe për atë psikologjik. Si do i grupoje këto ngjarje të tjera stresuese post tërmetit? Po ju dini shumë mirë që pas tërmetit ne kemi pasur zhvendosje të popullsisë. Shumë njerëz kanë humbur pasurinë e tyre, të ndërtuar me aq mund, me kursime, një pjesë madje janë ende duke paguar shtëpitë e blera, nuk kanë mbyllur ende kredit. Pra janë pasojat ekonomike ato që krijojnë një lloj pasigurie të madhe të njerëzit. Ardhja nuk është e sigurt, janë shkëputur nga punët, fëmijët janë shkëputur nga shkolla, nga lidhjet, nga ambienti ku kanë jetuar, dhe të gjitha këto besoj që janë një sërë ngjarjesh të cilat mund shërbejnë si faktor stresues, dhe thash posaçërisht për moshat ekstreme. Prandaj duhet t'i kushtojmë vëmendje më shumë pjesës së pastërmetit, që afekton shumë më tepër njerëz, sesa asaj që ndodhi me tërmetin vet ose me lëkundjet e atyre ditëve që pasuan me pas lëkundjet e tërmetit. Dhe pikërisht në këtë lloj rasti tek këto lëkundjet e pas tërmetit dhe pikërisht tek këto lloj problematikash që shfaq pas tërmeti, cilat janë këshillat e tua për qytetarët që po na ndjekin në këto momente si mjek psikiatër dhe ekspert i fushës? Po është shumë e rëndësishme që ne të identifikojmë dhe të jemi të vëmendshëm ndaj familjarëve tanë, posaçërisht më të rinjve, fëmijëve, mbi ndryshimet në sjellje që ata mund të kenë, izolimi, të qenit i mërzitur, ndryshimet në sjellje, mos përfshirja në aktivitete, janë disa nga sinjalet e para që mund të japin se fëmijët janë duke përjetuar një stres akut ose duke pas shenjat të atij që ne e quajmë stres posttraumatik. Natyrisht janë ngjarje që kërkojnë përshtatje dhe kohë në njërë shëron. Madje për këtyre ngjarjeve njerëzit mund dalin edhe më të fortë, nuk është domosdoshmëri që ata të kenë simptoma ose të kenë një çrregullim për tu paraqitur për ndihmë, por ne duhet jemi të vëmendshëm karshi gjithse cilit i cili shfaq shenjat e para dhe duhet i ofrohet mbështetja. Është shumë e rëndësishme rikuperimi i dëmeve në një kohë sa më të shpejtë dhe rikthimi në normalitet, në atë rutinën e përditshme,
që jep një ndjesi sigurie. Unë shpesh kam parë gjatë tyre dite prindër që kanë qenë pasigurt dhe që këtë pasigurie transmetojnë dhe të fëmijët, dhe ata duhet të jenë kujdesshëm për mënyrën e tyre të reagimit, posaçërisht në situatat e lëkundjeve ose në mënyrën se si reagojnë ndaj gjithë këtyre ngjarjeve që kanë pasur tërmetin, siç është humbja e vendbanimit apo humbja zhvendosjet e kështu me radhë. Një kolege po më thoshte një ditë teksa po bisedonim, thoshte pikrisht tek fëmijët që djali ka shumë probleme dhe nuk hyp më në pallat, nuk hyp më në shtëpi. E ka tmerrsisht shumë problematike, sepse është vendi ku i rikujtohet po e njëjta ngjarje që ka patur, si thua, atë trembjen e prindërve, ku ai mund ndjehej i sigurt dhe shtëpia tashmë ka pasigurinë e saj. Sipas gjykimit tënd, shmangja e këtyre kujtimeve të përsëritura të kësaj ngjarjeje tragjike apo të kësaj ngjarjeje e cila shkaktoi këto pasoja tek fëmijët apo edhe tek të rriturit, si mund të bëhet? Shmangja në fakt është një reagim i yni në stres dhe ne përpiqemi ta menaxhojmë stresin duke zhvilluar të tilla sjellje. Dhe natyrisht që është shumë e rëndësishme që prindrit në radh parë është ajo që thash, të jenë vetë qetë dhe këtë ta transmetojnë të fëmijët, është njësoj si pasqyrat. Nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që prindrit shërben dhe si model për fëmijët, sepse duke u vendosur ata në një mjedis që duhet të jetë sigurt dhe këtë duhet ta thonë autoritetet, nuk mund ta thonë prindrit, natyrisht mund të rikthehen banesë duke e shpjeguar dhe fëmijëve, por duke dhënë shembullin e tyre të parë që ky është një ambient i sigurt dhe ne duhet të rikthehemi aty. Thash, është e rëndësishme që të gjithë të tregohen të kujdesshëm, qoftë edhe ndaj këtyre formave të reagimit të fëmijëve, nuk duhet bërë kjo duke shtyr fëmijën më shumë se çka ai mund përballoj, por duke pritur momentin e nevojshëm për ta mbështetur. Për të fëmijët është posaçërisht e rëndësishme rikthimi i tyre në shkollë, marrja me fëmijët në ambientet ku po qëndrojnë, në këto ambientet rezidenciale është shumë e rëndësishme të mbushet dita me aktivitete, sepse këto ambiente ndihmojnë në një lloj regresioni, në kuptimin e mosmarrjes përgjegjësive, e mos bërjes asgjë, e të kuptuarit që diçka ka ndryshuar në jetën tonë, dhe edhe këto mund ndikojnë keq, mendoj unë, në shëndetin mendor të fëmijëve, prandaj duhet mbushur dita atyre, duhet të rikthehen sa më shpejt në shkollë, duhet bëhen aktivitete të cilat kanë një karakter atraktiv për fëmijët dhe ndihmojnë ata edhe të ventilojnë ndjenjat e tyre, qoftë përmes muzikoterapisë, art-terapisë ose çdo lloj aktiviteti bashkëshoqërues që mund të ketë në shkollë, dhe këtu mund të ndihmojnë edhe njerëz të cilët nuk janë profesionistë në këtë punë, thjesht vetëm duke pas një qasje mbështetëse, një qasje që i ofron mundësi fëmijëve të shprehen dhe të ndihen në një grup ku ata janë mbrojtur dhe të sigurt. Drejt. Zoti Çala, do doja ndalesha në një pikë. A ka një vetëdijsim të shqiptarëve sa i përket shëndetit mendor? Këtë e them pasi që vite më parë dëgjoje shpeshherë një slogan të trisht. Ata që shkojnë tek psikiatri apo tek psikologu janë budallënj. Ka një vetëdijsim të shqiptarëve që vinë më tepër te psikiatri, te psikologu për të parë shëndetin e tyre mendor, për të kujdesur për shëndetin e tyre mendor? Ka më pak hezitim, mendoj unë, për të ardhur te psikiatri. Natyrisht ende emri psikiatër në mendjen e shumë njerëzve e asocion me çmuret e rënda mendore, ndërkohë që një pjesë e mirë e punës tonë ka të bëjë jo me smundjet e rënda mendore, por ka të bëjë me ato që mund t'i konsiderojmë si smundje të lehta dhe të trajtueshme. Shpeshherë ka të bëjë thjesht me këshillimin ose me shërbime të tjera të ngjashme. Mendoj që diçka ka ndryshuar, po ende ka vend për ndryshuar. Ka ende njerëz të cilët vonojnë në kërkimin e ndihmës, trajtohen me shumë vonesë dhe koha është shumë e rëndësishme në trajtimin e smundjeve mendore. Fillimi i hershëm i trajtimit përkon gjithmonë me rezultate më të larta në mjekimin e çrregullimit me cilin mund të përballet pacienti. Dhe mjekimi i vonshëm mund të çojë në rezultate jo aq të mira. Një problem tjetër është stigma, edhe le të themi të ndjerit njollosur të atyre njerëzve që kërkojnë ndihmë. Unë them që edhe me këtë duhet punuar shumë. Besoj që vetëdijsimi edhe në raport me stigmën nuk është shumë i lartë, përderisa ka ende njerëz të cilët
në rrugë, apo kudo, sillen jo ashtu siç duhet me njerëz në nevojë ose në cmuret mendor. Dhe natyrisht ata do ndihen stigmatizuar, do ndihen veçuar dhe të pambështetur. Tërmeti është një fenomen natyror. Nuk e dim se kur vjen, deri më tani shkenca nuk ka mundur të zbulojë një aparatur që të përcaktojë kur do të kemi tërmet. Pra dhe si fenomen natyror shkakton një frikë tejet të madhe, siç e shkaktoi edhe në Shqipëri, apo siç e ka shkaktuar edhe në vende të tjera ku ka patur pasoja. Ajo që doja të dija dhe të ndaleshim ishte pikërisht si mund të përgatitemi psikologjikisht që ai është aty dhe mund të ndodh. Ka shoqëri të cilat kanë marrë masa në këtë kuptim, ka vende ku janë zona sismike shumë më tepër aktive sa ne, me tërmete më të shpeshta, për shembull një model është Japonia, dhe atje kanë marrë masa të shpeshta ose në Shtetet Bashkuara, zona e Bregut Perëndimor, Los Angeles kanë përshtypjen është e prekur shpeshherë nga tërmete dhe janë vende ku kanë marrë masa duke edukuar popullsinë, edukimi i cili fillon që në shkollë, madje që në mosha të vogla, dhe duke mësuar edhe të vegjëlit, edhe më të rriturit, nesër ata do jenë dhe të rritur, duke mësuar se si mund sillen në një situatë të tillë. Dhe kur njeriu ka ndjesinë e kontrollit, të vetë kontrollit, të asaj që ai duhet bëjë në ato momente, natyrisht që kjo do e zvoglonte mundësinë të ndjerit pafuqishëm, karshi një situatë që megjithmonë nuk është në duar tona dhe ne mund ta dimë ende sot se kur do ndodhi, si do ndodhi, por ne duhet bëjmë atë që është më e mira dhe të kemi mundësi ta menaxhojmë këtë situatë duke shkaktuar sa më pak frikë ose ndjenjën të pafuqisë. Në gjykimin tuaj me syrin e një eksperti, si ishte mbulimi mediatik i gazetarëve sa i përket tërmetit? I shkëlqyer. Do thoja unë në masën ndërmuese. Sepse unë kam pas skena vazhdimisht, si çdo qytetar tjetër, kam qenë duke e përcjell dhe kam parë skena ku njerëzit në rrugë vraponin mbas një gazetari, e tërhiqnin për krahu, i kërkonin që të merrte pamje nga shtëpia e tij e dëmtuar, ose të thriste në ndihmë njerëz të cilët do e vlerësonin shtëpinë, ose të merrin qoftë edhe një deklaratë prej tyre. Pra, më zhduku që qytetarët medin e kanë pa një mundësi, një dritare të tyre për të shprehë dhe për të zgjidhë hallet dhe problemet e tyre për dallim nga politika dhe këtu kanë parasysh kryeministrin e vendit i cili ka bërë të kundërtën, më duket që e ka zgjedh median si një armik imagjinar, mbase edhe në mungesë të opozitës e cila ka qenë konstruktive këto ditë, sepse nuk mund të ishte ndryshe, nuk mund të kishte qendrim tjetër. Kryeministri duhet të kishte një armik për le të themi të gjithë ato pasaksi ose do thoja ato probleme që janë shfaqur në menaxhimin e krizës dhe armika gjet median. Edhe kjo është më duket që stonon shumë me qëndrimin e qytetarëve kashi medias. Pra, ndërkohë që qytetarët e kanë parë median si aleat e tyre, si mbështetëse për situatën në cilën ndodhen, kam përshtypjen që kryeministri ka parë krejtësisht kundërt dhe besoj në mënyrë të padrejtë. Sa i përket pikërisht tek tërmeti, ky solidaritet që u shfaq ndërmjet shqiptarëve, shqiptarët për shqiptarin, shqiptarët për njëri tjetrin, solidaritet në ndihmë materiale, solidaritet në ndihmë monetare etj etj. Sipas gjykimit tuaj, a do të mundet që ti shkrijë disa idhnime që kemi gjithmonë me njëri tjetrin, dukemi paksa si idhnak me njëri tjetrin në realitetin e përditshëm? Mua ky solidariteti i sotshëm më duket i njohur. Për shembull, do thoja që qëndrueshmërinë e popullsisë të Kosovës në periudhën e luftës, me gjithë ato ngjarje, me gjithë ato viktima që ndodhen, disa mijëra viktima, gati 1 milion zhvendosur, edhe gjithë atë periudhë të gjatë të luftës edhe të konfliktit atje, kam përshtyen që faktori që mbrojti popullsinë nga stresi dhe nga trauma ishte posaçërisht familja. Duhet keni parasysh në Kosovë kishte familje të mëdha, ku solidariteti ishte element shumë i rëndësishëm. Dhe familja ishte elementi i qëndrueshmërisë të individit që bënd atë të mos ndihej vetëm dhe të dilte nga gjithë kjo situatë që po them kishte tjetër dimension krahasuar me këtë tërmetit, individët të dilin me sa më pak dëmë në kuptimin psikologjik dhe sa më pak të cënuar nga traumat e përjetuara. Këtë lloj solidariteti unë
Më kujton edhe vitet 90, ku duke qenë atëherë student, 29 vite më parë, më kujtohet që edhe periudha e lëvizjes studentore ka pasi lloj solidariteti të tillë, ku të gjithë ndiheshin me njëri tjetrin që ishim një familje e madhe, sepse ndryshimi ishte i gjë që i kërkonin shumë njerëz bashkarisht, dhe ai lloj solidariteti atyre ditëve nuk më shlyhet ende nga mendja, dhe me që jemi sot në 8 dhjetor, mendoj që është shumë e rëndësishme edhe ta rikujtojmë, ose të cilim copëza nga ajo ditë. Dhe kam përshtyrën që atë solidaritet e kam pa dhe në atë kohë, dhe shumë e rëndësishme që e shikojmë sërish sot. Dhe besoj që është një nga elementët që i bën njerëzit mos ndihen vetëm, në fatkeqësinë e tyre, dhe është gjëja më e rëndësishme, ose vlera më e rëndësishme për të nënvizuar në këtë ngjarje. Ne nuk do kishim mundësi ta shikonim atë, ose ta shihnim të zgjuar, se ai ishte brenda nesh, po ta shihnim zgjuar pa ndodh ky tërmet. Pra, dimensioni human ndërmjet shqiptarëve, dëshira për të ndihmuar njëri tjetrit, është i vlerë, të cilën ne patëm rast ta shikojmë këtë ditë, dhe unë mbështes çdo që ka pas mundësi të ndihmojë, çdo i cili është gjindë fqinjë ta kujdo tjetër, pa dallim, dhe shpeshherë ndihma ka ardhur edhe nga mijëra kilometra larg, sepse solidariteti nuk një as kufi, edhe as largësi, kur ai do të bëhet, bëhet me zemër dhe bëhet në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe kam përshtyrën që meritojnë këtu të gjithë një falënderim për atë që kanë bërë gjatë këtyre ditëve. Solidariteti është një vlerë e pa diskutueshme e këtyre ditëve. Është drejtë. Zoti Çara, cila është një ndër problematikat që has më së shumti në punën tuaj të përditshme, edhe cila do të ishte një këshill për qytetarët që po na ndjekin në këto çaste? Po, problematikat më të shpeshta që hasin punën tonë sot janë çrregullimet e ankthit. Është gati gjysma e punës time ka të bëjë me një nga grupi ose familja e çrregullimeve të ankthit, se nuk është një vetëm, janë disa. Është vërtet që ne paguim një lloj kosto për modernizimin ton, për ndryshimin e stilit të jetesës, për faktin që jemi gjithmonë më pak social dhe shumë më tepër virtual. Me sa duket, kosto që po paguajmë me shtimin e problemeve të shëndetit mendor, të cilat natyrisht kanë pastaj edhe një impakt edhe të shëndetit në fizik. Kështu që unë do t'i sugjeroja të gjithëve që, ose këshilla ime do ishte, natyrisht ne duhet ta përkrajmë edhe teknologjinë dhe gjithçka ndodh, por duhet mësojmë nga ana tjetër, duhet mësojmë fëmijët tan që të kuptojnë që marrëdhëniet njerëzore janë pa zëvendësueshme. Nuk ka teknologji që i zëvendëson ato. Ashtu siç do duhej, ndoshta edhe ne të mos jetonim në një lloj ritmi që është i tillë që në njëherë shkakton presion të jashtëzakonshëm mbi ne për të arritur gjëra, duhet mbase të mësohemi që dëshirat tona ose ato që synojmë të arrijmë, t'i bëjmë, le të themi, t'i vëmë peshore edhe në pjesën tjetër për cilën ne kemi nevojë, që natyrisht është pjesë e rëndësishme e jetës. Pra, u mjafton të jesh i suksesshëm në atë që bën, në punën që bën, por është e rëndësishme që të kesh dhe hapësirë për veten, ku organizmi jon rimerr energjitë. Si ta gjejmë gjatë ditës këtë hapësirën për veten? Ju thatë jeta është shumë e shpejtë. Si ta gjejmë këtë hapësirën për veten? Jemi edhe post tërmetit, jemi post tyre traumave që ju thatë. Tani duhet edhe një hapësirë për veten për tu menduar pak, për të reflektuar. Si ta gjejmë këtë hapësirën? Do duhet ta gjejmë patjetër. Duhet patjetër. Duhet patjetër, për ndryshe un them që problemet e shëndetit mendor, të cilat janë sot në vitin 2020 ishte parashikuar shumë vite përpara që do ishin shkaku i parë i paafësisë në botë, unë them që nuk do ndalet ky trend i të shtuarit të këtyre problemeve dhe i ballafaqimit gjithmonë më të madh me tilla probleme. Nëse ne nuk arrim dot të menaxhojmë pikërisht këtë gjë, do thotë synimet, arritjet tona me nevojën që ne kemi për të rimarrë energjitë dhe për të menaxhuar gjithë këtë stres që na rrethon. Le të urojmë atëherë që secili të gjejë atë hapësirën e tij për të rikthyer në rutinën e përditshme dhe për të rikthyer në atë jetën e përditshme të tij ku të ndihet edhe mirë. Patjetër, i bashkohem dhe unë kësaj.
Zoti Çala, ishte kënaqësi që të kisha në studion e Ora Newsit. Faleminderit edhe ju për ftesën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë informative. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë, miru pafshim.